Kongresistja Grace Meng takohet me votuesin e gazetës Iliria Vehbis Nami dhe pranon bëhet antare Kaukusit Shqiptar në Kongresin Amerikan. Ajo premton bashkëpunim më të madh me komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Votuesi I gazetës Iliria Vehbi Bajrami u takua këtë ditë në Manhattan me kongresistën e njohur Grace Meng me kërkesën e kësaj të fundit. Gjatë takimit u diskutua për komunitetin shqiptar amerikan, rëndësinë dhe shqetësimet e tij për Kosovën e çështjeve të tjera. Grace Meng është kongresistë amerikane që përfaqëson distriktin e 6 të New Yorkut në dhomën e përfaqësuese të Kongresit Amerikan. Ajo është vetë së tjera, është antare komitetit të fuqishëm të përcaktimeve dhe antare në komitetit të shtetit të operacionet e jashme dhe programeve të lidhur me to. Patëm një dialog të fryqëm për marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë, lidhjet e aktivitetit të fuqishëm të komunitetit shqiptar në mbështetjes të Kosovës, gjatë gjithë historisë u shpreh votuesi Bajrami pas takimit. Me këtë rast ai kërkoi kongresistës Meng që të bëjë antare Kaukusit të çështjeve shqiptare në Kongresin Amerikan, një kërkesë të cilën kongresistja e pranoi me kënaqësi. Ishte një kënaqësi që u takova me zotin Bajrami, votuesi gazetës Iliria, një udhëheqës i Komitetit Shqiptar Amerikan dhe veprimtar avokat I jashtëm I Lirisë së Pavarësisë së Kosovës, tha ajo në një deklaratë për media pas përfundimit të takimit. Duke vijuar diskutimin tonë të fryqëm, jemi me krenar të njoftojmë se do të bashkohemi me Kaukusin dypartiak të çështjeve shqiptare në dhomën e përfaqësuese. Meng është një nga demokratët që profeson pjesë të lagjes Queens, duke përfshirë Bayside, Flushing, Forest Hills, Fresh Meadows, Glendale Garden, Meppeth, Middle Village dhe Rego Park, ku jetojnë shumë shqiptarë. Ajo ka dëshirë të bëhet edhe zëri I tyre në Kongres. Vehbi Bajrami tha se dialogu mund të funksionojë me Serbinë nëse Kosova dhe Serbia ulen përballë si dy shtete të barabarta. Është e papranueshme, tha ai, që më shumë presion publik I është bërë Kosovës se sa Serbisë, që provokon trazia në shtetet qinja, refuzon të vendosë sankcione kundër Rusisë. Ky është takimi I radhës që botuesi gazetës Iliria ka bërë me atar të Kongresit Amerikan për të lobuar për Kosovën dhe kauzën shqiptare.